Čia plus netalžo. Tu įpėlti šeikį. Atelyli bas, atelyli. Jo, jo. Įpėlti. Atila, atila, vataš. Štol tie. Jo, jo, jo. Pamsi. Ala. Na, jenen regul taš. Po, pusį, na, jo. Bac. Čakį, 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 čakį me goje. Jo, kur džiuo, pamsi, bas, kai, mumirën të të fjerë. Dobre. Če, apet? Fajt bas. Qam hi, po bas që po më thirë një qaki? Po ti më thirë, i parë. Po qaki që po më thirë, o burë, qka po dhenë? Kur më thirë, po ti njërë më thirë mu. O, ndro, më thirë i gërë, o burë. Ta si bota, no. O, zët dheka, parë në arë dheka. Amor, amor, amor. Po, po, po. Hajde. Ku. Ljuma, bas, kjo Jusufi, ka lujt, pasharëm. Ha? A përgjallon me kush? Bac! Opa, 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 policia Kosovës, durnal! Durnal, durnal, nuk ka bolë, ne janë urdurët ku ku për ty! Durnal, lidhëni, lidhëni, lidhëni! Bële tekët, bële tekët, bële tekët, bële tekët! Lidhë! A me akum piskorëm, ta me akum piskorëm. Vdekje të torëve! Në unëm po pëta... Moje men! Lidhe, lidhe, lidhe! Biznise. Forest, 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 forest. Dojë me lidhë.